Përshëndetje, unë jam Klida Tani dhe sot do flasim për Parkinsonin. Çfarë është Parkinsoni, simptomat e Parkinsonit dhe trajtimin e Parkinsonit. Parkinsoni është një sëmundje progresive neurodegenerative, që do thotë është sëmundje e cila përkeqësohet me moshën. Konceptohet që është sindrom hipokinetik hipertonik, që do thotë për arsye se ndodh në substancja nigra të ganglioneve bazale dhe ka dy sindroma, hipertonik hipokinetik dhe që është rasti Parkinsonit, keni dhe hiperkinetik hipotonik, që është Huntingtoni, Horea e të tjera që themi leksion tjetër. Sindromi hipokinetik hipertonik do thotë që keni hipertoni patologjike e lidhur me hipokinez, që thotë ulje të lëvizshmërisë. Sëmundja e Parkinsonit, që është më e njohura nga të gjitha, është sëmundje ose quhet ndryshe Parkinson primar, që është etiologjia kryesore e Parkinsoni. Dhe në këto raste keni dopaminën nën norm. Kjo është pra pjesë shumë e rëndësishme. Kjo ndodh sepse ndodh degenerim të molekulave dopaminerge në substancia nigra dhe të cilat dhe dopamina ndihmon në lëvizshmëri, në fleksibilitetin dhe lëvizjet. Dhe kur nuk keni dopamin, atëherë ulet dhe lëvizshmëria. Janë 4 simptoma që tregojnë realisht nëse dikush ka sëmundjen e Parkinsonit ose jo, dhe duhet të jenë të 4 të dukshme që të thuhet që është sëmundja tipike e Parkinsonit. E para është tremori i qetë, që do thotë që kemi dridhje në qetësi, në lëvizje ulet dridhja. E dyta është hipokinez, bradikinez dhe akinez që do të shpjegojmë, domethënë ulje e lëvizshmërisë. E treta është rigiditeti, hipertonia patologjike të agonistëve dhe antagonistëve. Dhe katërta, e cila vjen në të vërtetë në Parkinsone pak më të avancuara, janë problemet posturale dhe të ekuilibrit që pacienti ka. Të katërta këto duhet të jenë të bashkuara që themi që pacienti ka sëmundjen e Parkinsonit. Mund të ndodhi në raste të tjera që kemi sindromën e Parkinsonit. Sindroma e Parkinsonit është Parkinson sekondar dhe sindroma e Parkinsonit vjen për arsye të etiologjive të ndryshme, nuk vjen për arsye të uljes së dopaminës dhe problemeve dopaminerge. Por mund të vi për arsye të dëmtimeve vaskulare, posttraumatike, për shembull dëmtime të kokës, si në rastin e boksit, nëse kemi shumë shpesh dëmtime të kokës, atëherë kjo mund të shkaktojë dëmtim të dopaminës dhe pastaj automatikisht mund të sjelli Parkinson sekondar, mund të jetë mosha dhe normalisht intoksikimi me mangan konsiderohet që është një nga etiologjitë kryesore që mund të ndodhi sindroma e Parkinsonit ose intoksikim me kimikale të ndryshme. Këto normalisht mund të shkaktojnë sindromën e Parkinsonit që nuk i ka të gjitha simptomat të njëjta si sëmundja e Parkinsonit. Simptomat kryesore do t'i marrim një nga një të shpjegojmë. E para është varfëria në lëvizje dhe pacienti nuk ka spontanitet në lëvizje, që do thotë ju humbet spontaniteti i lëvizjes dhe reflekset e mëdha. Mund të kemi hipokinez, akinez ose bradikinez. Hipokineza është ulja e amplitudës së lëvizjes, bradikineza është ulja e shpejtësisë së lëvizjes, kurse akineza është pa lëvizshmëria fare. Si mund të testohet? Prandaj kemi këto testet këtu. E para është të thoni pacientit të bëj hapje mbyllje të dorës, të dyja duarve, dhe mund të shikoni që ngadalë mundet një dorë t'i ulet shpejtësia, por jo amplituda. Kjo për shembull do ishte bradikinez. Nëse mund të shikoni që pacienti bën këtë gjë dhe ngadalë shikoni që edhe pse mundohet ta bëj ulet amplituda e lëvizjes, por jo shpejtësia, atëherë është hipokinez. Keni edhe raste që pacienti realisht ndalon dhe nuk e bën më dot. Kjo është akinez. Ose rasti mund t'i thoni pacientit të rrotulloj duart dhe mund të shikoni që në një moment ndalon dhe tjetra jo. Kështu mund të testoni lëvizshmërinë. Pastaj kemi problemet e tremorit që e thamë, që pacienti ka tremor, por e dyta dhe më kryesore është freezing. Freezing mund të ndodhi që lidhet me palëvizshmërinë. Freezing ndodh në momentin që pacienti ecën dhe mund të ndryshojë ambient, ose për shembull mund të dojë pacienti dalin nga dera dhe në momentin që ndryshimi i ambientit i jep informacion që pacienti të ndalojë dhe është ndalim i pa kontrolluar nga pacienti. Thjesht ndalon dhe nuk mund të ecë si do të mëtej. Kjo është freezing i lëvizjes dhe normalisht lëvizjet në shënjestër ndalojnë para kohe. Për shembull, nëse marrim mend të ekzaminimit cerebellumit, kemi thënë që kemi hipermetri, pacienti i kalon shënjestrën, kurse te pacientë Parkinson kur i thoni për shembull të bëj këtë lëvizje, pacienti thjesht nuk shkon dot fare tek hunda. Nuk e çon dot fare dorën tek hunda ose të shënjestra e caktuar, dhe kjo quhet braditeleokinez, që do thotë që pacienti i ulet lëvizshmëria dhe ndalon, ndodh freezing në atë moment.
Dhe normalisht dhe lëvizshmëria e gjymtyrëve të poshtme është shumë e vogël dhe mund të shikoni që pacienti bën hapa të vogla dhe ecën me hapa të vogla dhe lëvizja e ekstremiteteve sipërm është shumë e vogël. Këtu kuptohet ulja e lëvizshmërisë. Rikiditeti thamë që është hipertoni patologjike dhe është hipertoni e agonistëve dhe antagonistëve. Testimi i rigiditetit më mirë bëhet në kyçet e vogla, që do thotë bëhet te kyçi i dorës ose te kyçi i këmbës. Dhe juve bëni ekstension, fleksion ose cirkumduksion të kyçit dhe gjatë kohës që bëni këtë lëvizje mund të ndjeni që pacienti ka një lloj rezistence në të gjitha anët e lëvizjes, si në fleksion, ekstension, si në rrotullim djathtas, si në rrotullim majtjes, sepse të dy grup muskujt dhe agonistët dhe antagonistët janë rigid. Kështu që lëvizshmëria është e bezdishme në një farë mënyre ose pengohet në të dyja krahët dhe ndjeni ju si fizioterapist që ekzaminoni e ndjeni atë rezistencës. Keni parasysh që rigiditeti nuk ndryshon me shpejtësinë, po ta bëni më shpejt, logjikisht nuk është që shtohet rigiditeti ose kundërpërgjigja. Kështu që ekzaminimi i rigiditetit bëhet me ngadalë që të realisht të ndjeni atë rezistencën e vogël që keni te kyçet. Një nga simptomat e tjera është mikrografia, që do thotë pacienti fillon shkruan emrin e tij, por shumë mund ta testoni me shkrimin, pastaj mund të shikoni që gërmat fillojnë dhe zvogëlohen gjatë kohës që pacienti shkruaj. Kështu që këtë është një simptom që nëse pacienti dyshon që ka Parkinson, mund ta pyesni me shkrimin si e, dhe pacienti kur fillon shkruan thotë po, është e vërtet, më ulet shkrimi gjatë kohës që shkruaj shumë. Pastaj keni hipomiminë ose fytyrë mas, do thotë pacienti nuk tregon fare emocione, për arsye sepse humbet lëvizshmëria e muskujve të mimikës. E folura fillon bëhet monotone, nuk ka ato ngritjet, luhatjet e tonalitetit dhe ndryshimet, sa arrin një moment që shkon dhe në hipofoni, ulet fare zëri. Pacienti Parkinsoni mund të flasë me një zë shumë të ulur dhe monoton, aq shumë sa po bëhet e bezdishme për dikë tjetër. Dhe këto të gjitha simptomat mund të shkaktojnë që pacienti të shkojë në depresion, që do thotë që është shumë i rëndësishme dhe impakti psikologjik te këta pacientët, që neve gjithmonë e harrojmë pak si fizioterapist, sepse është një sëmundje shumë e gjatë, është një sëmundje që dihet progresiviteti i saj dhe përkeqësimi i saj dhe dihet që është e pashërueshme. Kështu që depresioni është pjesë shumë e rëndësishme i sëmundjes, që dhe ju me fizioterapi mund të ta parandaloni që mos të përkeqësohet. Simptoma tjetër shumë e rëndësishme është tremori i qetë, që tham. Pacienti ka tremor në qetësi, sidomos të pjesëve distale të ekstremiteteve, që thotë të këmbës dhe të duarve. Më vonë, në faza shumë të vonshme, mund të shkojë në dridhjet e të gjithë trupit dhe në momentin që pacienti bën lëvizje, ushqet ose çfarë lloj gjë të shkruan, atëherë tremori fillon dhe ulet, nuk ekziston më. Mund të rritet tremori gjatë periudhave stresueseve, gjatë ecjes ose lodhjes. Pacienti mund të jetë lodhshëm dhe zhduket në gjumë. Pacienti nuk ka tremor në gjumë. Dhe pastaj vin problemet posturale të pacientit që vinë. Problemet posturale dhe njerë thamë që vinë në një farë mënyre në stadiet më të vonshme të Parkinsonit, varet shumë dhe kur ka filluar sëmundja e Parkinsonit. Sepse neve gjithmonë mendojmë që një pacient me Parkinson duhet jetë në moshë geriatrike, që do thotë pas moshës 65 vjeç, por kjo nuk është fare vërtet, sepse ka shumë njerëz që diagnostifikohen me Parkinson në moshën 50 vjeç, ndonjëherë dhe në moshën 30 vjeçare me sindromën e Parkinsonit. Kështu që keni parasysh sëmundjen e Parkinsonit, kështu që pacientët mund të jenë në moshë 30 vjeçare në fillim të Parkinsonit dhe në moshën 50 vjeçare kanë të gjitha simptomat e dukshme dhe shumë të rënda. Kështu që varet shumë kur ka filluar sëmundja. Në posturën e pacientit, do shikoni pacientë Parkinsonit kanë posturën tipike të flektuar, të krusur, fleksion të ekstremiteteve të sipërme, fleksion të ekstremiteteve të poshtme, koka është në antefleksion dhe janë totalisht në këtë posturë realisht të flektuar dhe pacienti bën hapa të vogla, lëvizje të ngadaltë, krijon hipertoni muskulare në zona caktuara, fillon kontraktura muskulare, nuk ka atë lëvizshmërinë dhe fleksibilitetin që mund të kishte më përpara.
Tipike gjatë ecjes, problemet e tij më të mëdha të pacientit Parkinsonik janë ecja. Para se të filloj ecjen, fillon me hapa të vogla, pastaj vazhdon ecjen. Pasi do të ndaloj se ecuri, bën hapa të vogla prap shpejtësi dhe pastaj ndalon të ecurin. Nëse do të kthehet, nuk kthehet dot me një herë, kështu që bën hapa të vogla në vend që të kthehet në anën tjetër. Problemi tjetër është ndryshimet e ambienteve mund të shkaktojnë freezing, do thotë ndalim fare të lëvizshmërisë. Kështu që të gjitha këto ndikojnë te pjesa e posturës. Si fizioterapist, çfarë duhet të bëni, cili është qëllimi juaj? Qëllimi kryesor, qëllimet kryesore, se varet shumë nga pacienti që keni, por e para është parandalimi i kontrakturave. Nëse pacienti juaj nuk bën fare lëvizje, nëse pacienti juaj nuk mundohet të kryejë lëvizje dhe të relaksojë rigiditetin, atëherë ndodhin kontraktura shumë të mëdha, të cilat mundet vetëm trajtojnë pastaj me operime, kështu që parandalojmë kontrakturat me ushtrime. Parandalimi i humbjes së tonusit dhe të shtimit të rigiditetit dhe këto dy kryesorët janë më shumë tek pjesa sociale dhe depresionit. Parandaloni izolimin social, sepse shumë shpesh pacienti e ndjen veten e tij që mund të izolohet, nuk dihet mirë me shoqërinë që ka pasur se familje, kështu që fillojnë izolohen, nuk dalin aq shpesh sa duan, dhe ju parandaloni përkeqësimin e semundjes. Kështu që këto janë qëllimet tuaja kryesore si fizioterapist. Tu kemi disa pika teorikisht, praktikisht do t'i tregojmë në video të tjera. Rigiditetin si mund ta ulni? Rigiditeti ulet duke stimuluar lëvizje me amplitudë shumë të madhe dhe me lëvizje me shpejtësi të madhe. Keni parasysh që te Parkinsonikët funksionojnë shumë mirë ushtrimet ritmike. Ushtrimet ushtarake, numëroni gjatë kohës që bëni ushtrimin me pacient dhe tregoni pacientit amplitudë shumë të madhe. Do të thotë fleksioni, mos bëni këtë gjë, fleksioni, shtoheni maksimalisht sa të mundeni ju. Dhe pacienti të marrë stimulimin që lëvizja do jetë e madhe. Duke bërë lëvizje ritmike dhe lëvizje me amplitudë sa më të madhe, fillon dhe ulet rigiditeti dhe në një farë mënyre juve stimuloni dhe mobilitetin e artikulacionit. Mund të bëni teknika miofaciale që i keni në video të veçanta, relaksime postizometrike për muskulaturën, kështu që rigiditeti lirohet me lëvizje dhe teknika të caktuara për muskulaturën. Strategji të tjera janë që lëvizjet duhet t'i ndani në sekuenca. Lëvizjet e vështira, për shembull të ngriturit nga krevati në këmbë, ecje e madhe ose lëvizje të komplikuara, ndajnë në sekuenca dhe pastaj lidhini. Kjo është për të gjitha semundjet pak a shumë. Dhe keni parasysh dhe një teknik tjetër për dridhjen, tremorin, janë trike, që do thotë pacienti nëse ka dridhje të duarve, mund t'i mbaj duart në xhep gjatë kohës që ecën ose gjatë kohës që flet, mund të mbaj një objekt te dora, nëse mban një objekt te dora, dridhja fillon dhe zhduket. Nëse ka dridhjen te këmba, mund ta vendosi këmbën mbrapa karigjes, që prapë do t'i tregojmë në video praktike. Kështu që këto janë trike që pacienti juve të parandaloni atë izolimin social, duke informuar atë se çfarë mund të bëjë që mos të duket, mos të bjerë në sy ajo dridhja. Qëllimi tjetër normalisht është përmirësimi i posturës. Përmirësimin e posturës e bëni me shumë pjesë. Këtë është vetëm pjesa teorike, punoni shumë me teknika miofaciale, lironi fashet që janë të kontraktuara, punoni me traksionet manuale gjithmonë, të cervikales, të koksofemoralve, punoni me lëvizje, ushtrime, relaksime postizometrike të muskujve që do jenë të kontraktuar, si për shumë pektoralis, sepse pacienti juaj qëndron gjithkohës në këtë pozicion, kështu që muskujt pektoral ose muskujt e gjithë kraharorit do jenë të shkurtuar, të ngarkuar, kështu që juve duhet të lironi. Dhe në të njëjtën kohë, këtu mbas nuk është pjesë e teknikave relaksuese, duhet të stimuloni shumë frymëkëmbimin, duhet të stimuloni shumë fizioterapinë respiratore të këta pacientë. Se duke stimuluar fizioterapinë respiratore, automatikisht krahërori fillon dhe krijon elasticitet që tek ata humbet dhe normalisht përmirësohet dhe pjesa posturale tjetër dhe ekstremitetet qëndrojnë në pozicion më të mirë e të tjerë që t'i marrim dhe te fizioterapia respiratore. Këto janë strategji për ecjen dhe për freezing. Ekzistojnë shumë strategji që mund të përdori pacienti. Për shembull, te fotoja këtu keni një bastun që janë bastunet të posaçme që me një material të vogël bëjnë një lloj drite lazeri që drita tregon në një farë mënyre një vitë të drejtë horizontale para pacientit. Kur pacienti ka një vitë të drejtë horizontale para vetes, automatikisht merr stimulim që duhet ta kalojë atë vijën. Kështu që kjo drita është trik që pacienti mos të ndalojë ecjen e tij. Një mënyrë tjetër është që të numëroj hapat e veta gjatë kohës që ecën, ose mund të mbaj
muzikë në vesh me muzikë ritmike, që gjatë kohës që ecën të ketë atë ritmin dhe mos të ndaloj. Nëse ngec ose ka atë freezing, mund t'i thoni pacientit që të japi një goditje të vogël këmbës vet dhe automatikisht do stimuloj ecjen. Dhe këto janë trike dhe strategji të cilat stimulojnë pacientin që mos të ndodhi akinezia totalisht dhe freezing, që pacienti të di se si të reagojë në raste të tilla. Ushtrimet në grup për pacientët me Parkinson janë ushtrimet më të mira. Gjithmonë këshillojmë që të punoni me ushtrime në grup ose dhe me pacient Parkinsonik të tjerë, ose dhe me pacient të tjerë, sepse ushtrimet në grup motivojnë pacientin. Shumë të rëndësishme ose shumë të mira janë ushtrimet të cilat kanë ritëm dhe janë kërcimet. Një nga teoritë ose më të njohura tani është që kërcimi më i mirë pacient Parkinsonik është tango. Tango sepse ka ritmin fiks të kërcimit dhe në të njëjtën kohë ka posturën e drejtë dhe të caktuar që pacienti duhet të qëndrojë më drejt se sa ai vetë është. Kështu që këshillojmë gjithmonë që mund të bëjnë tangos dhe kërcimet të tjera që ata kanë qejf, sepse i motivon vetë muzika, i motivon fakti që janë me njerëz të tjerë, nuk janë të izoluar dhe në të njëjtën kohë bëjnë lëvizje të mëdha me amplitudë të madhe, por me ritëm. Kështu që motivoni vetvetiu kështu pacientin. Ligjat janë shumë të mira sepse është aspekti social dhe normalisht ergoterapia gjithmonë është pjesë shumë e madhe e rehabilitimit, jo vetëm fizioterapia. Kështu që mund të jetë dhe noti sepse është në ujë dhe stimulohet. Çfarë do lloj sporti që pacienti ka qejf të bëjë, mundohuni që ta motivoni që ta bëjë. Dhe me këtë slide e mbyllim leksionin e Parkinsonit, do bëjmë dhe video praktikisht shikoni trajtimin e Parkinsonit se si mund ta bëni dhe ushtrimet që mund të bëni, por këtu merrni informacionin e dur dhe bazë çfarë është Parkinsoni dhe ju si fizioterapisi duhet të mendoni me këta për të trajtuar këta pacient. Faleminderit shumë për vëmendjen dhe shihemi te videot e ardhshme.